Ndërtimi i kadastrit është një projekt i cili ndërton në një farë mënyrë bazat e rregullimit pronësor në vendin tonë, duke pas parasysh që përgjatë periudhave të ndryshme kohore, dhe sidomos nga fakti që një pjesë e madhe dokumentacionit kadastral është marrë në Serbi dhe digitalizimi i tij më pasaj me ato që kanë ngel dhe përpunimi me kohën ka bërë që të ketë shumë situata të vështira në gjendjen e kadastrit, mos përputhen me gjendjeve grafike, atyre tekstuale, defekte të cilat duhet të riparohen një për një, parcel për parcel të gjitha këto. E cili është një proces jashtëzakonisht kompleks dhe kërkon shumë punë konkrete në teren. Por është punë të cilën duhet me do e mos ta bëjmë. Dhe nuk mund të ketë kadastër të rregullt pa pas pa rendërtuar atë. Dhe prandaj këto memorandume janë të rëndësishme sepse suksesi i këtij projekti varet nga përfshirja e qytetarëve, nga përfshirja e komunave, nga përfshirja e profesionistëve të shumë të gjeodezisë, nga kadastri, agjencioni i kadastrit, nga ne si ministri në mënyrë që të kemi sukses në këtë projekt. Krahas punës që lidhet me fushën e pronave, është edhe një punë tjetër që do të është e rëndësishme, është matja gjeodezike të gjitha objekteve. Për rreth 7000 objekte në këtë projekt do të maten, dhe matet kadastrale të këtyre 7000 objekteve do të mund t'ju shërbejnë atyre qytetarëve të cilët aplikojnë për legalizim. Pra tash ata nuk kanë nevojë me bë matje gjeodezike, sepse këto matje kryhen nga ky projekt. Pra po flasim për zonat ku bëhet. Që i bie që do të mund t'i kursejnë ata një pjesë të madhe të parave kur të aplikojnë për legalizim. Natyrisht, kjo do të ndihmon shumë që jemi interesuar në procesin legalizimit, tek sidomos ndërtesat kolektive. Unë mendoj që dekada e fundit, dekada të ky 10 vjetësh i fundit në Kosovë është vënë rend për sa i përket ndërtimeve dhe leve ndërtimore. Por është vënë rend që ndërtimet të bëhen në përputhje me planet. Më herët nuk ka pas plane për një kohë të gjatë. Planet kanë filluar tek në vitin 2004 të fillojnë planet e para të hartohen. Deri atëherë të gjitha ndërtimet janë bërë pa plan. Dhe ky zgjerimi urban në të gjithë vendet që ka ndodhur ka qenë një zgjerim të cilin institucioni nuk ka mundur me përcjell. Ka pas pra potencial të madh zhvillimor në vitet e pas luftës në Kosovë dhe ky potencial zhvillimor është shprehë në objekte të ndërtuara të cilat nuk ka mundur institucioni aso kohë syrën të reja të kriju me mas luftët ta mund të përcjellin, qoftë me plane, qoftë me inspektorat. Tash, procesi i legalizimit është procesi domosdoshëm, sepse janë rreth 75% të ndërtimeve ekzistuese janë pa leje. Natyrisht, jo të gjitha ndërtimet pa leje janë ndërtime të pa rregullt, ato mund prandaj edhe ekziston në procesi i legalizimit. Procesi tashmë, tani e tutje, përse përket procedurave të ndërtimit, të marrjes së lejeve, të mbikëqyrjes, të cilësisë së ndërtimit, është normalisht gjithnjë më i lartë, gjithnjë më i rregullt. Te pjesa e planifikimit ende ka shumë punë për të bërë.